Në tre muaj në Shqipëri janë regjistruar afro 300 vepra penale kundër pronës, ku përfshin vjedhjet dhe grabitjet me dhunë. Shifra mësohet nga burime konfidenciale pranë policisë së shtetit, të cilët shprehen se në këto të dhëna përfshin vjedhjet, grabitjet dhe ngjarjet me pasojë në jetë njerëzore, si plagosja apo edhe vdekje. Në këtë statistikë bëjnë pjesë vjedhjet e banesave, të makinave, bizneseve dhe kalimtarve. Megjithatë, kjo shifër nuk konfirmohet zyrtarisht nga policia, ndër ngjarjet me pasojat më të rënda përmendet ai i Fierit në fillim marsi, ku humbi jetën një person gjatë një grabitje, dhe pak ditë më vonë në Korçë u dhunuan dy persona. Vetëm javët e fundit në Peqin u grabit një kambist, ndërsa një person i armatosur grabiti një banesë në Gjirokastër.